Presidenti i Serbisë Aleksandar Vuçiq ka reaguar pas arrestimit të 16 pelegrinëve serbë në territorin e Kosovës, nën dyshimet për destabilizim. Vuçiq ka pretenduar se personat e ndaluar kishin shkuar për të vizituar seminarin teknologjik dhe manastirin përreth Prizrenit. Imagjinoni, disa nga këta persona janë edhe pjesëtarë të strukturave të sigurisë dhe pastaj ju kanë gjetur, thonë, një thikë dhe një sëpatë të thyer. Është krejtësisht e qartë se nuk shërbejnë për asgjë tjetër përveç ndonjë përdorimi privat dhe nevojave personale, u shpreh Vučić sot për REL. Dhe kjo tregon çfarë terrori po vazhdon ndaj serbëve, shton ai. Ministri i Punëve të Brendshme në detyrë, Xhelal Sveçla, ka thënë se përveç katër pelegrinëve serbë në Gjakovë, janë ndaluar edhe 12 të tjerë në Prizren. Sveçla tha se në bazë të hetimeve paraprake, një toger ka lidhje të afërta familjare me anëtarin e grupit terrorist të Banjskës, Nemanja Radojević, me nofkën Gandhi. Sipas ministrit në detyrë, Gandhi është i lidhur me Vladimir Radojević, të dyshuar kryesor për sulmin dhe vrasjen e Afrim Bunjakut. Pasi u bë publike arrestimi i serbëve nga Policia e Kosovës në Gjakovë dhe Prizren, ka reaguar zëvendësministri në detyrë i Drejtësisë Blerim Sallaku. Ai ka shkruar në Facebook se shqyrtimi i akuzës dhe gjykimi i terroristëve serbë në rastin e Banjskës duhet marrë sa më shpejt në epilog. Shqyrtimi i aktakuzës dhe gjykimi i terroristëve serbë në Banjskë duhet të merret sa më shpejt epilog, duke përfshirë edhe shpalljen e Listës Serbe si organizatë terroriste. Secili aktgjykim tjetër i gjykatës kompetente është cënim brutal i sigurisë shtetërore të Republikës së Kosovës, ka shkruar ai. Aksioni i Policisë së Kosovës, ku janë arrestuar disa serbë, e ka komentuar edhe Haxhi Avdyli nga Lista Guxo. Ai thotë se lufta speciale hibride e Serbisë, me ndërhyrje nga jashtë dhe e koordinuar me agjentët e saj të brendshëm, nuk është ndaluar asnjëherë e po vazhdon edhe këto ditë. Qëllimi është destabilizimi i situatës politike, nxitja e revoltës, e pakënaqësisë së brendshme dhe më pas rikthimi i udhëheqësve të dobët politike, të dëgjueshëm e të shantazhueshëm, e që përmes tyre të arrijnë qëllimet e shtrirjes së ndikimit politik e ekonomik serb, thotë Avdyli. Ai madje thotë se qëndrimet e planet serbe i dëgjojmë edhe çdo natë në televizorët tona, edhe nga disa shqipfolës. Por Kosova ka institucione të forta, ka liderë që ua lexojnë letrat, që nuk shantazhohen, ka qytetarë të pjekur, politikisht e kombëtarisht, që nuk manipulohen. Prandaj edhe këtë betejë do e fitojmë, siç kemi fituar edhe luftrat, bashkë me ju. Bashkë patriotët e mi ne do të fitojmë sepse jemi në rrugën e drejtë, ne do t'ua çjerrim maskën qëllimeve perfide serbe dhe argatëve të tyre, vlerëson Avdyli. Ndryshe, në një operacion të përbashkët të realizuar në dy ditë nga organet tona të sigurisë, u ndaluan gjithsej 16 persona, të ndarë në katër automjete me targa të Kragujevcit të Serbisë. Struktura e të ndaluarve ishte e kombinuar, ku katër prej tyre rezultuan të jenë oficerë aktivë të shërbimeve të sigurisë së Serbisë. Sipas të dhënave fillestare, dyshohet se këto grupe kishin për qëllim mbledhjen e informacioneve për caqe të mundshme, pasi janë gjetur dëshmi të ndërlidhjes me strukturat e inteligjencës ushtarake serbe, si dhe me anëtarë të grupit terrorist të Banjskës.